Opozita blokon 6 akse kombëtare në shenjë proteste kundër qeverisë Rama. Demokratët djegin goma dhe nuk lejojnë kalimin e makinave. Kryeministri Rama deklaron se bonusi për pensionistët do të jetë më i lartë se ai një vit më parë, premton edhe ulje të çmimit të energjisë për të moshuarit. Eurodeputeti grek Fredi Beleri pritet me protestë në Tiranë. Një grup qytetarësh i qellojnë me vezë dhe akuzojnë për masakrën e peshkëpisë. Një linga Elbasani humbi jetën nga shpërthimi i eksplozivit, tentoi të vendoste tritolin një mjeti në pronësi të një personi me precedent penal. Ora 19:00, mi mbroma nga Vision Plus, ky është edicioni kryesor i lajmeve. Prej 2 orësh, opozita po zhvillon protestën e saj që ka quajtur kombëtare, këtë herë duke bllokuar rrugët kryesore të vendit. Pjesa më e madhe e deputetëve demokratë janë vendosur në hyrjen qendrore të Tiranës, te mbikalimi i Kamzës. Automjetet janë detyruar të përdorin rrugë dytësore, ndërsa demokratët bëjnë thirrje për qeveri teknike. Një nga 6 pikat nevralgjike që demokratët zgjodhën për të protestuar ishte kthesa e Kamzës, që është edhe hyrja për në kryeqytet. Prej orës 17:00, aksi kryesor që lidh Veriun por edhe Durrësin me Tiranën është bërë i pakalueshëm nga mbështetësit e opozitës. Këta të fundit vendosën disa nga automjetet e tyre në mes të rrugës dhe më pas qëndruan edhe vetë në mbikalim. Për shkak të ngërçit të shkaktuar nga protestuesit, policia i orientoi makinat që të marrin rrugën dytësore për hyrje në Tiranë, për të shmangur radhët që zunë fill pikërisht pranë mbikalimit të Kasharit. Një zëri protestuesit kërkuan qeveri teknike dhe largimin e kryeministrit Rama. Nënkryetari i PD-s Flamur Noka e përforcoi këtë argument, ndërsa njoftoi se mosbindja civile nuk do të ndaloj këtu. Që prej njoftimit të mosbindjes civile, kjo është protesta e dytë kombëtare që prej asaj të 7-tetorit, ku mbështetësit e PD-s e përshkallëzuan aksionin opozitar, duke hedhur Molotov drejt kryeministrisë, selisë PS-s dhe bashkisë së kryeqytetit. Nga Miloti deri në Levan të Fierit, rrugët kombëtare janë të bllokuara nga protestuesit e opozitës. Ata kanë ndjekur goma dhe nuk i bindën thirrjeve të policisë për të liruar qarkullimin. Opozita bllokoi sot pasdite rrugët kryesore nga Veriu në jug të Shqipërisë, si hapin e radhës të asaj që ajo e quan mosbindje civile me qëllim rrëzimin e qeverisë. Paraliza ushtrin nga rreth rrotullimi i Milotit tek ai i Levanit, Rrogozhinës, Bradasheshit dhe mbikalimi i Shkozetit në Durrës. Në Milot, qytetarë të shumë të ardhur nga qytetet kryesore të Veriut bllokuan rrugën kryesore duke mos lejuar qarkullimin e automjeteve. Në Bradashesh ishte i njëjti skenar, pavarësisht thirrjeve të policisë për të mos bllokuar rrugën. Në qoftë se policia e shtetit do të provokojë qytetarët, do të marrë përgjigjen e merituar. Në Rrogozhin gjithashtu policia bëri disa herë thirrje për lirimin e aksit, e megjithatë nuk pati incidente. Në mbikalimin e Shkozetit, mbështetësit e opozitës i vunë zjarrin disa gomave, ndërsa të dyja akset e autostradës Durrës-Tiranë u bllokuan. Deputeti Edi Paloka tha se këto veprime të opozitës do të jenë të vazhdueshme në kuadër të mosbindjes civile. Qëllimi i sotëm ka qenë vetëm bllokimi i akseve rrugore. Unë i paralajmërova dhe policinë edhe më parë, para se të fillonin protestën, që mos bëjmë provokime, sepse ne nuk kemi asnjë qëllim tjetër përveç saj që kemi shpallur. Në rreth rrotullimin e Levanit gjithashtu, si pika fundore në jug të vendit, pati bllokim të aksit kryesor. Megjithatë, policia orientoi qytetarët të përdornin rrugët dytësore. Vision Plus po mbulon të gjithë gjeografinë e kësaj proteste të opozitës, edhe drejt për së drejti në këto momente do të kemi lidhje direkte. Fillimisht shkojmë me Tea Sadiku, e cila ndodhet në Bradashesh në Elbasan. Cilat janë të reja, Tea? Me mbrëmje, Sandri, ndodhen pikërisht në rreth rrotullimin e Bradasheshit, në hyrje të qytetit të Tiranës dhe të Elbasanit.
Ai și vlen të teksot është protesta këtu është shumë e qetë, le të themi që protestuesit vijojnë të qëndrojnë të blokuar, duke blokuar kështu rrugën në hyrje të këtij qyteti. Sapo janë afruar forcat e policisë, por ende nuk janë shënuar incidente. Vetëm një incident ndodhi në pak minuta sapo kjo protest filloi. Vlen të teksot policia kërkoi lirimin e rrugës, më pas u bë kalimi një ambulance ku protestuesit zgjodhën që të lironin po ashtu rrugën pa patur probleme. Momentalisht është një tjetër ambulancë e cila po del nga qyteti Elbasanit në drejtim të Tiranës, me ndihmën e operatorit Vladimir Grori do të shohim edhe pamjet. Gjithashtu makinat prej orës 15 qëndrojnë të fikura në rrugë, një pjesë e tyre tentuan të kalonin duke qenë se pati dhe një emergjencë me një fëmijë të vogël të smur, i cili u lejua të kalonte po ashtu me thirrjen e deputetit Ivi Kaso dhe të moralizotit. Gjithashtu dhe shumë të policie janë afruar gjithashtu pranë këti aksi, edhe pse situata paraqitet e qetë, ato ndodhen këtu për çdo rast situatë emergjente që mund të krijohet. Protestuesit kanë bërë thirrje gjithashtu dhe thonë që do të vazhdojnë të blokojnë rrugën deri në orën 20, siç është paralajmëruar dhe më herët. Një thirrje ishte edhe nga drejtuesi i qarkut të Korçës, Ivi Kaso, i cili u kërkoi protestuesve që të ruanin qetësin dhe thjesht të bënin në mënyrë paqësore. Tani po shohim dhe ambulancën e cila është lejuar që të kalojë dhe kjo është ambulanca e dytë që po kalon në këtë aks. Pra kjo është, faleminderit, kjo është situata në Bradashesh, që na e tregoi Tea Sadiku, Bradashesh midis Tiranës dhe Elbasanit. Çfarë ndodh në Durrës, në Mosgaboj, kemi Alex Kalemasin. Alex, çfarë ndodh aty? Ku je dhe çfarë ndodh? Përshëndetje, ndodhim pranë mbi kalimit të Shkozetit në aftësitë të qytetit Durrësit. Prej 2 orësh autostrada Tiranë-Durrës është e bllokuar në të dy akset e saj. Protestuesit që në orën 17 janë grumbulluar nga dy anët e autostradës dhe sapo është dhënë sinjali nga drejtuesit e Partisë Demokratike është bllokuar. Gjatë kësaj kohe janë ndezur disa herë goma, janë edhe dhe kapsolla nga aktivistët e Partisë Demokratike, ndërkohë që nuk ka pasur incidente të tjera. Her pas here protestuesit kanë hedhur parulla rama ik dhe qeveri teknike, ndërkohë që policia nga ana saj kanë pajtur mbi këqyrje të dy akset e autostradës dhe automjetet që në fillim ishin bllokuar në të dy akset e saj janë orientuar për të kaluar në rrugë alternative dhe për momentin nuk ka mjete që në të dy akset e saj aty ku protestuesit kanë bllokuar autostradën. Raportimi drejt për drejt nga Shkozeti në rrethin e Durrësit i Alex Kalemasit, ku me sa duket situata dhe aty është e ngjashme me atë që tregon pak më parë nga Bradasheshi në Elbasan. Atëre, më duhet në këto momente regjia të më tregojë se me çfarë do të vazhdojmë. Do të vazhdojmë me do të lidhemi me Esido Barkain, Esido i cili ndodhet në Tiranë. Ku tamam Esido dhe çfarë raporton? Aleksandër, me mbrëmë ndodhemi në afërsitë të kthesës e Kamzës, aty ku është paralajmëruar dhe protesta e Partisë Demokratike për bllokimin e rrugëve duke shkaktuar kaos në rrugët e Tiranës sa i takon trafikut. Siç është paralajmëruar edhe më herët, protesta ka nisur në orën 17:00, protestë e cila do të zgjasë deri në orën 20:00, pra 3 orë ku është njoftuar dhe policia e Tiranës në lidhje me këtë protestë. Për afro 1 orë 30 minuta, pra nga ora 5 deri në orën 6:30 minuta, protesta ka qenë e qetë, vetëm pak minuta më parë policia në fakt është afruar në drejtim të protestuesve, çka është marrë si një shenjë provokimi nga ana protestuesve dhe deputetëve të Partisë Demokratike, ku kanë patur përplasje verbale, ku kanë kërkuar që ato të tërhiqen dhe mos të provokojnë qytetarët. Nga ana tjetër, në protestën e dytë të mosbindjes civile pra kjo e sot me Partisë Demokratike, nuk ka patur djegje gomash ose hedhje të sendeve të forta ose të lëndëve plasëse të njëjore si molotov në drejtim të policisë, ka qenë e qetë dhe sa i takon planit të protestave të ardhshme, një pronuncim për mediat, sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike Flamur Noka tha se do të ndjekin të gjitha hapat e duhura për të arritur të paktën të realizojnë kërkesat e tyre qeveri teknike dhe zgjedhjet e lira, por jo me kryeministrin Edi Rama në krye të qeverisë. Nga kthesa e Kamzës ishte raportimi drejt për drejt i Esido Barkaj, ku edhe këtu me sa duket situata është
e qetë sigurisht në kushtet e trafikut të blokuar nga protestuesit. Do të shkojmë me Altin Memën, lidhje direkte i cili ndodhet në Milot. Mirëmbrëma Altin, po, çfarë të rejash kemi nga Miloti, ku ndodhesh eksaktësisht? Aktualisht ndodhem në kryqëzimin e Milotit, ku demokratët e tre qarqeve të Lezhës, të Shkodrës dhe Kuksit po protestojnë prej 2 orësh duke bllokuar çarkullimin rrugor në këtë segment. Ndërkohë, për të minimizuar disi situatën, policia e Lezhës ka devijuar trafikun në rrugë gjyqësore. Në këtë moment që flasim është një situatë qetë, ndërsa demokratët janë të vendosur të protestojnë 3 orë, të cilët janë lajmëruar më herët. Më pas të presim se çfarë do të ndodhë, nëse do të vazhdojnë më tej qëndrimi aty apo do të largohen. Deri tani nuk ka pasur asnjë incident, ka pasur ndeshje të gjatë, por çdo gjë deri tani ka qenë e kontrolluar, ndërkohë që nuk ka qenë e nevojshme ndërhyrja e forcave të policisë. Demokratët e kanë cilësuar të një reagim qytetar për të kërkuar qeverinë teknike dhe për të larguar kryeministin e vendit. Ajo që vlen të përmendet është pjesa kryesore e demokratëve janë të ndarë në dy segmente, pra në kahun e Lezhës dhe në kahun e Tiranës, ku demokratët në njërin ka janë të çarku të Kuksit, ndërsa në pjesën tjetër janë të Lezhës. Ndërsa të Shkodrës, në krye të protestës është Luciano Boçi, i deleguari, atje ku së bashku me deputetët e Lezhës po koordinojnë të gjitha veprimet e demokratëve këtu. Faleminderit nga Miloti, drejt për së drejti raportim i Altin Memës. Pra, në Tiranë, në Bërdashesht, Elbasan, në Milot dhe në Shkëzet në Durrës, situata është qarkullimi i blokuar, automjetet nuk mund të lëvizin, por gjithsesi pa incidente. Nëse do të ketë të reja, ne do të vijojmë të informojmë edhe gjatë edicionit, por sigurisht në edicionet e tjera të lajmeve dhe sigurisht në websajtin e Vision Plusit. Vijojmë me edicionin e lajmeve. Prokurorët e posaçëm kanë marrë si të pandehur kryetarin e bashkisë së Bilishtit në akuzën për shpërdorim detyre. Ai quhet Eduard Duro. Komunikimi i akuzës i është bërë pak ditë më parë pasi Duro licencoi një biznes karburanti në Bilisht që ishte ndërtim pa leje. Burimet thanë se pronari që ka ngritur karburantin ka patur një konflikt me një person tjetër. Hetimi ka nisur pas një kallëzimi të depozituar në prokurorinë e posaçme antikorrupsion pikërisht nga subjekti tjetër që pretendonte pronësinë. Por ndërkohë vetë Duro në një reagim publik ka hedhur poshtë pretendimet e prokurorëve duke thënë se ka zbatuar vetëm ligjin. Këtë fundvit qeveria do të japë një bonus më të lartë se ai i viteve të kaluara për pensionistët. Premtimi është bërë nga kryeministri Rama, i cili në një takim me të moshuarit në Fier, ka sqaruar edhe se çfarë do të ndodhë me pensionet në vitet që vijnë. Në turin e tij të takimeve me pensionistët, Edi Rama nga Fieri së bashku me anëtarë të kabinetit qeveritar, shpjegoi se pse qeveria ka ndërmarrë këtë nisëm për të mbështetur të moshuarit tani dhe jo më herët. Sepse është rritur ekonomia. Prandaj, sepse janë rritur mundësitë. Shefi i qeverisë kishte edhe një përgjigje për kritikët lidhur me masën e indeksimit prej 4.1% për pensionistët gjatë muajit tetor. Ai 4.1% nuk është rritje pensioni. 4.1% është indeksim. Është me ligj. Ligji e ka që çdo vit duhet ndërhyrë për të kompensuar rritjen e çmimeve. Në takimin me pensionistët e qarkut Fier, Rama njoftoi se çfarë ka në plan qeveria të bëj për këtë kategori. Ne po përgatitemi të bëjmë një bonus tjetër të ri, që të jetë një bonus i përvitshëm dhe të jetë natyrisht më i lartë se ky që është. Ky është hapi i parë dhe do të jetë i menjëhershëm dhe do të jetë i përhershëm. E dyta, po bëjmë dhe projeksionet për të filluar një rritje graduale të pensioneve brenda mandatit të ardhshëm. Kryeministri kishte një premtim për mbi 700.000 pensionistë në të gjithë vendin. Mund t'ju shohim syet, ju themi plot gojën që këtë vit të ri ju do buzëqeshni më shumë se çdo vit të ri më parë. Në fund të fjalës së tij, kryeministri kishte edhe një porosi për ministren e energjisë që është një herazi dhe drejtuese politike në qarkun Fier. Nuk e di si do bësh, po tani që vajte në Fier, po deshej që ata në Fier të të mbajnë në krah, duhet që
qoftë edhe 100 darkë t'ja ulësh çmimin e energjisë elektrike. Për të çuar një mesazh të ngrohtë tek të gjithë dhe duke filluar sigurisht nga pensionistët, që përveç bonusit të kenë edhe një lehtësi tjetër. Eurodeputeti grek Fredi Beleri ndodhet në Tiranë si pjesë e delegacionit që merr pjesë në takimin e radhës së stabilizim asociimit me Shqipërinë. Por një grup qytetarësh kanë protestuar kundër tij, madje duke akuzuar edhe për pjesëmarrje në masakrën e peshkëpis rreth 30 vite më parë. Për dy ditë radhazi në Tiranë bëhet takimi 18 i Komisionit Parlamentar të Stabilizim Asociimit BE Shqipëri. 10 deputetë të Parlamentit Evropian, me syre edhe Fredi Beleri, do të ulen bashkë me deputetët e Parlamentit Shqiptar. Teksa u drejtuan për në kryesinë e kuvendit aty ku do të zhvilloni një tjetër takim me grupet parlamentare, eurodeputeti Thomas Weitz konfirmoi për Vision Plus se delegacioni i BE-s e nisi ditën me një takim kafeje me kryeministri Rama në ambientet e një hoteli, ku sipas eurodeputetit, kreu i qeverisë e shprehur me batut se po e vëzhgonte vizitën e delegacionit në Tiranë. He knows what we're doing and he's watching us. Pak minuta më vonë, Fredi Beleri u pa të afrohet i vetëm në ambjendet e kryesisë e kuvendit, ku edhe pse refuzoi të fliste për mediat, ai nuk i shpëtoi akuzave dhe ofendimeve nga qytetarët. Delegacioni do të qëndrojë 2 ditë në Tiranë, ndërsa sot ata janë takuar me ambasadorin e BE-s e më pas me krerët e grupeve të tjera parlamentare. 4 janë shtyllat kryesore të takimit të 18 të Komisionit Parlamentar të Stabilizim Asociimit BE Shqipëri: sundimi i ligjit dhe lufta kundër korrupsionit, liria e medias dhe zgjedhjet, zhvillimi ekonomik dhe turizmi, marrëdhëniet e fëmijësisë së mirë dhe bashkëpunimi rajonal. Në krye të evropianëve është italiani Marco Tarquinio, ndërsa në delegacion janë edhe 2 shqiptarë që në fakt përfaqësojnë vendet e tjera anëtare të BE-s. Kosovari Adnan Dibrani vjen nga Suedia, ndërsa Fredi Beleri rikthehet në Shqipëri si eurodeputet grek. Përpjekja për t'i vendosur tritol automjetit të një personi, me të cilin ishte përleshur fizikisht më parë, përfundoi tragjikisht për një 25 vjeçar në Elbasan. Eksplozivi i shpërtheu në duar duke i shkaktuar të rjut plagë vdekjeprurëse. Sipas policisë, shënjestra e atentatit është një personazh i njohur për lidhjet me krimin në qytet. Një 25 vjeçar humbi jetën mëngjesin e kësaj të martën në Elbasan pasi i shpërtheu tritoli që po ja vendoste në makinë Renato Çepës, me të cilin sipas policisë kishte patur një konflikt të vjetër. I riu i identifikuar si Krisi Balukja ishte duke vendosur lëndën eksplozive në automjetin tip Volkswagen në pronësitë e Renato Çepës rreth orës 4 të mëngjesit, por lënda eksplozive i shpërtheu dhe e përpasoi. 25 vjeçari mori plagë të rënda, të cilat i shkaktuan vdekjen. Autori dhe shënjestra kishin patur një konflikt fizik pa kohë më parë dhe pas kësaj Iriu Kristi Balukja vendosi të ndërmerrte hapin ekstrem, por mbeti viktimë e kurthit që ngriti vetë. Ndërkohë, sipas policisë, Renato Çepa, shënjestra atentatit, njihet në Elbasan dhe si Kel Lumi. Ai rezulton person me precedent penal në fushën e lëndëve narkotike. Po ashtu, 40 vjeçari rezulton i skeduar nga policia në lidhje me Emiliano Ramazanin, i vrar 4 vite më parë, si dhe me personazhe të tjera të botës së krimit. Emiliano Ramazani ka qenë një eksponent i krimit në qytet, që njihej për lidhjet e tij me trafikun dhe shpërndarjen e lëndëve narkotike. Ndërkohë, policia ka ngritur një grup të posaçëm hetimor për të zbardhur të gjitha rrethanat e kësaj ngjarje. I shumë kërkuari nga drejtësia, Durim Bami, i ka kërkuar autoriteteve në Dubai që të mos e deportojnë në Shqipëri. Ai ka pretenduar se nëse kthehet në Tiranë, mund të vritet nga rivalet e tij për akmarrje. Nëse me kthenin në Shqipëri me rrezikohet jeta, pasi në vendin tim janë të paktën 16 persona që duan të me vrasin. Kjo ka qenë dëshmia e fortit të Niklës Durim Bami përpara autoriteteve në Dubai, pak ditë pas arrestimit të tij për llogaritë të drejtësisë shqiptare. I arrestuar me 21 tetor në kërkim për dosjen e revanshi, Bami ka refuzuar deportimin pas kërkesës së Interpol Tirana drejtuar Dubajit, kërkesë e cila e përshkruan 45 vjeçarin si një person të rrezikshëm, i akuzuar për vrasje, atentate, drogë dhe krime të tjera të rënda. Mësohet se me datën 6 nëntor Bami pritet të dalë përpara autoriteteve, ku do të vendoset nëse do të deportohet apo jo në Shqipëri, sipas procedurës së ndjekur më herët edhe në rastin e Plauren Dervishajt.
Prokuroria posaçme shpalli në kërkim Durim Bami në kuadër të dosjes Revanshi, i akuzuar për kultivimin e parcelave të drogës në zonën e Fushkrujës. Ndër të tjera, i akuzohet si personi që ka porositur disa herë vrasjen e ish-deputetit të Partisë Socialiste në Lezhë, Arben Doka. Lufta mes Bamit dhe Ndokës kishte nisur më herët, pasi ai kishte dyshime se ish-deputeti kishte kërkuar për ta eliminuar, pasi Ndoka besonte se Bami ishte një nga personat që kishte marrë pjesë në vrasjen e vëllait të tij Aleksandër Ndoka. Bami akuzohet gjithashtu dhe për sigurimin e kushteve për të vrarë dy miq të Ervis Martinaj, Erigers Mihasin dhe Tori Gjeçukën. Një lajmi shumë pritur mbase segmenti rrugor nga lagja kombinat në Tiran deri në fshatin Pez Helmës me gjatësi 4.8 km. Po rehabilitohet. Punimet që parashikojnë zjerimin e dy kursive do të zgjasin 2 vjet. Rruga e vjetër e Ndroqit po rehabilitohet. Punimet kanë nisur prej pak ditësh dhe aktualisht po punohet në lotin e parë të kësaj rruge, që përfshin segmentin nga dalja e kombinatit deri pranë fshatit Pes Helmës. Punimet për lotin e parë të rrugës do të zgjasin 24 muaj. Ne kemi ndarë në dy pjesë, ku një pjesë lidhet nga dalja e kombinatit të kthesa e varezave deri tek ura Beshirit. Pjesa e dytë e saj korrespondon e kësaj kontrate korrespondon me nga ura e Beshirit deri tek kthesa në Pes Helmës ku përfundon si projekt. Është ndarë në këtë mënyrë me qëllim që atje për momentin ka më pak ngarkesë dhe janë më të zgjidhshme problemet që lidhen me rrugën. Dhe është filluar nga puna me njërë, ndërkohë që po merren masat dhe përgatitjet e nevojshme për të filluar dhe pjesën e parë. Qarkullimi në rrugë nuk është devijuar, por në pjesën ku po punohet, lëvizja bëhet orientuar. Projekti parashikon zgjerimin e kursive ekzistuese. Në asnjë moment nuk do ketë devijim trafiku. Thjesht do të ketë një kufizim të pjesës ku do punohet nga aksi, e cila do të disiplinohet me sinjalistik. Ky projekt ka në thelbin e tij zgjerimin e rrugës, bëhet dy kursime nga 3.75, njëkohësisht në vendin e caktuar afër qendrës banuar do kemi edhe trotuar për lëvizjen, natyrisht edhe vende dhe gjelbërim. Ky projekt është kap një vlerë edhe 7.4 milion euro duke përfshirë të vsh. Rindërtimi i kësaj rruge pritet të shfryjë trafikun në autostradën Tiranë-Durrës dhe të ofrojë më tepër zhvillim për zonën. Letra e drejtuesit të BDI-s Ali Ahmeti nuk solli asnjë shqetësim në qeverinë e Maqedonisë së Veriut, madje kryeministri Mickovski vuri në dukje se drejtuesi i Bashkimit Demokratik për Integrim po i kërkonte të ndërhynte në vendimet e gjykatës kushtetuese. Kryeministri i Maqedonisë së Veriut, Kristian Mickovski, duket se nuk ka bërë asnjë reflektim pas letrës drejtuar ndaj tij nga kreu i Partisë Bashkimi Demokratik për Integrim Ali Ahmeti, i cili ka ngritur shqetësimin për vendimet e fundit politike dhe kushtetuese në vend. Mickovski shprehet se letra e Ali Ahmetit, të cilit një ditë më parë u referua si qytetar i thjesht, nuk meriton të komentohet. Po, e mora letrën dhe e lexova. Pjesa e parë është një qasje geostrategjike e gjendjes në rajon, lindje dhe Ukrainë. Pjesa e dytë është akuzë ndaj gjykatësve kushtetues, të cilët i ka zgjedhur shumica e LDSM-s dhe BDI-s, se ata zbatojnë programin e VMRO-DPMNE-s. Kryeministri i Maqedonisë është shprehur gjithashtu se Ali Ahmeti ka kërkuar atij të ndërhyjë tek gjykatësit kushtetues. Ka kaluar koha kur politikanët kanë mundur dhe kanë dashur të ndikojnë në vendimet e gjykatësve dhe prokurorëve. Unë e kuptoj se BDI-ja është akoma në atë perimetër dhe përmes asaj optike që shikojnë ata, duhet të funksionojmë edhe ne në shtet, por unë nuk mendoj ashtu. Letra e Ali Ahmetit e një ditë më parë theksonte tre vendime të fundit që kanë të bëjnë me shfuqizimin e ligjit të përdorimit të gjuhëve, ndalimin e identifikimit etnik në institucionet shtetërore dhe formimin e një qeverie pa përfaqësim të drejtë etnik. Të treja këto sipas Ahmetit rrezikojnë arritjet e marrëveshjes së Ohrit dhe parimet e barazisë dhe stabilitetit në një shtet shumë etnik. Ky ishte edicioni kryesor i lajmeve për sot, e martë 29 tetor. Ju urojmë moment të këndshëm.